Ilaria Sula është një nga 14 gratë që humbën jetën gjatë vitit që lan pas për shkak të femicidit. Kolektivi feminist, një grupim aktivistësh vullnetar, përkujtoi viktimat me një ndërhyrje urbane në qytet. Ata ndryshuan simbolikisht mbi shkrimet e rrugëve me emrat e grave të vrara, një aksion që ka ndezur mjaft debat në rrjetet sociale. Shumë e cilësojnë si të paligjshëm, ndërsa për aktivistët, përveç barrës emocionale, ai shërben edhe si një sirenë alarmi për shoqërinë. Rridhe mbledh këto të dhëna dhe janë goxha të rënda sa herë që ndodh. Zakonisht duhet futem dhe të kërkoj foto, që të gjej foto, futem të rrjetet sociale të këtyre grave dhe pak a shumë i shef se si ato kanë jetuar, kanë postuar, kanë menduar dhe është goxha e rëndë, është mirë të mendosh që ato vazhdojnë dhe kujtohen, dhe jo vetëm nga ndoshta familjarët e tyre, po edhe nga njerëz që nuk i njohin, që janë gra si puna e tyre dhe dinë që fati i tyre mund t'i bjeri secilës nga ne. Zëvendësimi i emrave të rrugëve është një ndër aksionet që i paraprin 8 marsit. Përgatitjet për marshimin e datës 8 nisin shumë më herët. Aktivistët takohen dhe diskutojnë idenë për denoncimet, thirrjet dhe kërkesat e këtij viti bazuar në nevojat e vajzave dhe grave. Vitet e fundit grupimi është zgjeruar dhe ka bashkuar rreth vetes edhe antarë të shtetësive të tjera, të cilat kontribuojnë me ide dhe energji. Definitely very, very powerful. It's hard to do this work here sometimes because I think some people, it's easy to lose hope, but I feel like there's so much power and energy in this group, so it is also giving me a lot of power. Pankarta ime është me një grusht i cili është i mbledhur dhe ka ndërgishta këto çelësat. Kjo për të simbolizuar frikën që hasin gratë çdo natë, kur duhet shkojnë në shtëpi, kur duhet lëvizin, edhe ky fakti që duhet gjithkohës të vlerësojnë njerëzit situatën dhe nuk mund thjesht të jetojnë, domethënë. Në ditën e gruas, organizime të ndryshme komunitare dhe politike bëhen bashkë në qytet, për të ngritur zërin mbi padrejtësitë brenda mureve të shtëpisë, në punë, në rrugë e kudo. Kemi vazhduar të ngelemi akoma te kvota, tek kjo propaganda e shpifur që bëhet për emancipimin e grave, për drejtat e grave, për mundësitë barabarta për gratë, ama e kemi parë që edhe në politikë gjithmonë gratë janë përdorur si numra, si statistika, si manikota për qëllimet e tjera. Aktivistët shprehen se angazhimi i tyre vjen si nevojë për të kontribuar në një shoqëri të përbashkët. Në marshimin e 8 marsit u bashkuan dhe shumë djemë dhe burra, duke përforcuar idenë se lufta është e njëjtë për të dyja frontet. Ndjesi frike nuk kam kur jam në aksion, sepse shoh veten si një djalë dhe shpesh herë nuk zgjedhin të gjykojnë mua, ose kanë këtë frikën që jam po djalë dhe vjen po nga një komunitet, po tek e fundit unë s'jam thjesht djalë, jam pjesë një shoqërie më të madhe. Është shumë e kuptueshme edhe që burrat të ndihen të sulmuar në disa raste, sepse shpeshherë mjafton të thonë dikujt që unë jam për të drejtat e grave, unë jam dakord dhe unë të mbështes dhe mendoj se kështu e kanë bërë detyrën e tyre. Në fakt, është e vështirë edhe për burrat, sepse duhet që të jenë gati të heqin dorë nga diçka që ju duket sikur ju takon. Feminizmi është keq kuptuar duke u vlerësuar si rritje e pushtetit të gruas, apo si një lëvizje e cila urren seksin tjetër. Në thelb, ai synon drejtësi shoqërore, duke sfiduar struktura që prodhojnë pabarazi dhe dhunë. Aktivistët theksojnë se qëllimi i kësaj lëvizjeje nuk është përçarja mes grave dhe burrave, por krijimi i një shoqërie ku të gjithë gëzojnë të drejta dhe mundësi të barabarta. Pozicionin ku ndihen sikur urrejtja është si thua orientuar kaq tyre dhe gratë nëpërmjet feminizmit po largohen si thosh dhe po tregojnë më shumë urrejtje ndar burrave. Mendoj që duhet ta rikthejmë këtë dhe rinia do na ndihmojë që të bëjmë këtë
bashkimin e dy botëve, pra midis si thua feminizmi që përpiqet të kërkoj barazi për të gjithë dhe sidomos për gratë duke qenë se janë viktima sistemike të dhunës dhe burrat t'i ftojmë, kryesisht dhe rinin, t'i ftojmë në këtë bashkëbisedim dhe në këtë dialog dhe të kuptojmë që të gjithë po kërkojmë thjesht të drejtat barabarta për të gjithë.